Sot në fizikën e klasës së 6 kemi temën si u shpikën bateritë nga shkencëtarët. Në qarqet elektrike që ju vetë keni ndërtuar, ne dim se qarku jonë përmban një pilë apo një bateri. Ato përmbajnë lëndë të posaçme, ndërmjet të cilave zhvillohen reaksionet kimike. Gjatë këtyre reaksioneve, sigurohet energjia e nevojshme për lëvizjen e ngarkesave elektrike në qark. A e dini ju nxënës kur është shpikur bateria e parë? Bateria e parë është shpikur rreth 2000 vjet më parë. Në qershor, në vitin 1936, gjatë ndërtimit të një hekurulle, punëtorët gjetën një varg të lashtë, pranë qytetit të Bagdadit. Në këtë varg, arkeologët gjetën sende me moshë 2000 vjeçare. Banorët e këtij rajoni ishin persët. Një nga sendet e vjetra apo reliket e gjetura në këtë varr ishte një poçe balte. Poçja kishte brenda një shufër hekuri që fillonte nga fundi dhe dilte nga kryka e saj. Kjo shufër rrethohej nga një tub prej bakri. Shkencëtarët bën kopje të këtij relikti. Kur ata e mbushën tubin me një lëng acid sikurse është uthulla, ndërmjet shufrës dhe hekurit dhe tubit prej bakri u krijua një tension elektrik nga një presje 5 deri në 2 volt. Por, para se të kishin dëshmi të punës të ndonjë shkencëtari tjetër për energjinë elektrike dhe baterinë, u desh të kalonte një kohë gjatë, që galvani dhe volta të bënin punën e tyre. Luigi Galvani ka qenë mjek italian. Rreth vitit 1780 ai zbuloi rrymën elektrike. Pasi kapi këmbët e një bretkoske me një grep prej bakri, i vuri ato në një mbajtse hekuri. Ai vëreti se muskujt e këmbëve të bretkosës u drollën. Galvani ishte i sakt kur tha se dridhja shkaktohej nga rryma elektrike. Por a i mendonte se rryma vinte nga nervat e këmbëve të bretkosës. Prandaj e quajti dhe elektriciteti shtazor. Aleksandër Volta ka qenë një profesor italian. A i përsëriti shumë herë eksperimentet e Galvanit, por me lëndë të ndryshme. Nga këto eksperimente, a i arriti në përfundimin se elektriciteti nuk e shkaktonin këmbët e bretkosës, po dy metale të ndryshme, bakri dhe hekuri. Këmbët e bretkosës përmbanin një lëng që përçonte rrymën. Dridhja e muskujve të tyre shkaktonte pikërisht prej kalimit të rrymës elektrike. Në shekullin 19, pas shumë eksperimentesh, Volta zbuloi një tip baterie që u quajt pila e voltës apo pila voltaike. Ajo përbëhej nga një stiv diskesh prej zinku dhe bakri. Në përmjet se cili disk, gjende një copë kartoni e lagur me ujë me kripë. Takimi i skajëve të dy telave të përçuesve, njëri i lidhur me diskun e poshtëm prej zinku dhe tjetri i lidhur me atë të sipërm prej bakri,